50 vjet më parë sot, në një mëngjes të zymë të dimri, ish-Presidenti Nikson bëriti në Pekin. Kina dhe Bashkimi Sovjetik, dikur aleat komunisti, kishin shkëputur lidhjet dhe Mao Zedongi i shihte Shtetet e Bashkuara si një kundërpesh të mundshme ndaj çdo kërcënimi sovjetik. Zoti Nixon në atë kohë përfshirë në skandalin Watergate, donte ta izolonte Bashkimin Sovjetik dhe të dilte nga lufta e zgjatur dhe e përgjakshme e Vietnamit, që kishte përçarë amerikanët. Ai shpresonte që Kina, një aleate e veriut komunist të Vietnamit, në betejën e saj me Jugun, në mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, të luante një rol në zgjidhjen e konfliktit. Pekini dhe Washingtoni ranë dakord me shpejtësi për normalizimin e marrëdhënieve. Duke qenë se objektivat strategjik të dy palëve përputheshin plotësisht dhe gjykimet e tyre për orientimin e forcave strategjike globale përputheshin, Kina dhe Shtetet e Bashkuara, që kishin qenë kundërshtarët e vendosura për 20 vjet, hodhën me shpejtësi një hap të parë historik drejt normalizimit të marrëdhënieve, thot Shikin Hon. Por marrëdhënia mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara do të paraqiste gjithmonë sfida dhe pas gjysmë shekulli uli ngritjesh, është më e brisht se kurrë. Lufta e ftohtë ka mbaruar prej kohësh, por të dyja palët janë të shqetësuara nga një luftë e re e mundshme. Me gjithë mohimet e përsëritura kineze, Amerika shqetësohet se bota e udhëhequr nga demokratët që triumfojnë mbi Bashkimin Sovjetik mund të sfidohet nga modeli autoritar i një Kine të fuqishme që vazhdon të forcohet. Rritja e fuqisë së saj e ka bërë Kinën që jo vetëm të intensifikojë përpjekjet për të forcuar statusin dhe të drejtat dhe interesat strategjike të saj, por po ashtu ka krijuar besim më të madh tek populli kinez, thot profesor Shi. Të dyja palët kanë mosmarrveshje për çështje të shumta, përfshirë tregtim, të drejtat e njerëzit, pandeminë, Tajvanin dhe detin e Kinës jugore. Zyrtarët dhe studiuesit kineze konsiderojnë vizitën e presidentit Nixon si një periudhë kur të dyja vendet kishin vullnetin për komunikim dhe mirëkuptim të ndërsjellë, pavarësisht dallimeve të tyre. Zhvillimi i Kinës synon thjesht të përmirësojë jetesën e popullit kinez, jo të sfidojë apo të zërë vendin Shteteve të Bashkuara, thot Wang Wenbin. Marrëdhëniet u acaruan në vitin 2018, kur administrata e presidentit Trump hapi një luftë tarifash kundër Kinës. Presidenti amerikan Joe Biden ka thënë se dëshiron një marrëdhënie më të qëndrueshme, por dallimet e thella mbi tregtinë dhe të drejtat e njerëzit e bëjnë të vështirë mirëkuptimin e ndërsjellë.